Ditën e Shën Valentinit, Bashkia e Tiranës përuroi në parkun e Liçenit molin e dashurisë. Në këtë ditë dashurisë, krijojmë edhe një mikrohapësirë tjetër, që është moli i Liçenit. Për gjithë ata që duan të bëjnë një shëtitje me varg, për gjithë ata që duan të merren me sport me kanoe, për gjithë ata që duan të bëjnë mini gara, për sa kohë që është e sigurt edhe bëhet me gjitha pajisjet e sigurisë. Ky tani është një ambient fantastik. Kështu që Liçeni i Tiranës është populluar më shumë se kur, po edhe pasuruar me aktivitete më shumë se kur. Velia i shtoi se kjo ditë përbën një moment reflektimi për një qytet që ka nevojë për më shumë dashuri sesa urrejtje. Është ndoshta një moment për të reflektuar sa shumë ka nevojë Tirana dhe Shqipëria për dashuri. Ndonjëherë kemi shumë lef, ndonjëherë kemi shumë maraz, ndonjëherë flasim keq për njëri tjetrin. Po ndonjëherë ndoshta duhet me ndryshu, ndoshta duhet me thënë njëri tjetrit bravo të qoftë, jam shumë krenar për ty, duhet me rraf shpatullat njëri tjetrit. Duhet me thënë njëri tjetrit të dua shumë, kështu që në këtë sens sot Tirana ka më shumë nevojë për dashuri sesa për urrejtje, më shumë për punë sesa për dhunë, edhe më shumë për të qenë afër me njëri tjetrin sesa për të përçarë. Nuk ka asgjë që mund na përçajë duke pas parasysh që ka më shumë gjëra që na bashkojnë sesa gjëra që na përçajnë. Kështu që më pak dhunë, më shumë dashuri, më shumë mirësi, edhe më shumë bashkëpunim. Kreu i bashkisë mori pjesë edhe në celebrimin e dy çifteve të reja që vendosën ta kurorëzonin dashurinë në ditën e Shën Valentinit duke mbjell pemë.